Mirëmbrëma të gjithëve, do t'jemi bashkë sërish në vijim të transmetimit maraton të Departamentit të Lajmeve në Top Channel. Gazetarët tanë vazhdojnë të jenë në teren edhe sot, kur ka kaluar një javë nga tërmeti që goditi Shqipërinë. Është shëmbur sot me tritol hoteli 6-4 në zonën e plazhit në Durrës. Shpërthimi erdhi pas 4 orëve punë të forcave gjenjere. Godina ishte dëmtuar rënd nga tërmeti shkatruesi 26 nëntorit, ndaj u shemb me shpërthim të kontrolluar, siç po e ndjekim edhe në këto momente në ekran. Para shpërthimit u evakuan banorët dhe u vendos një perimetër siguria atje. Autoritetet ndërkaq kanë bërë një listë paraprake të godinave të konsideruara të rrezikshme, për të cilat është vendosur që të shëmben. Ashtu si kjo që po shohim tani në ekran. Në vijim do të lidhemi me gazetarin ton Muhamet Veliu, i cili në këto momente gjendet në Shijak. Përshëndetje Muhamet, si është situata aty? Çfarë po ndodh në Shijak sot? Genta, përshëndetje. Unë kam arritur të kem të gjithë shifrat e verifikimeve të deri tanishme në bashkinë Shijak. Kështu që në qytet janë kryer 267 verifikime, ku rezulton se 41 shtëpi janë të pabanueshme dhe 226 të tjera të dëmtuara. Në njësinë administrative Maminas, 188 verifikime, 46 shtëpi të pabanuara dhe 142 të tjera të dëmtuara. Në njësinë administrative Gjepalaj janë kryer 70 verifikime, 24 shtëpi të pabanueshme dhe 46 të dëmtuara. Ndërsa në Xhavzota janë kryer 245 verifikime, 70 shtëpi të pabanueshme dhe 175 të dëmtuara. Për sa i përket pallateve, nga këtu ku unë jam duke raportuar, kjo është lagja Lugin, lagja më e prekur dhe janë kryer 50 verifikime dhe rezulton se 30 pallate janë të dëmtuara rënd dhe pritet ekspertiza e inxhinierëve të specializuar për t'i thënë këtyre banorëve të cilët e kanë braktisur të gjithë këtë lagje, nëse ata do të mund të rikthehen apo jo. Bashkia Shijak ka në terren 14 grupe inspektimi dhe këto të dhëna agenta që unë sapo përcolla janë të orës 18. E gjithë lagja avion të jetë braktisur, duket si një lagje lufte, ndërkohë që në këtë pallat ka vetëm një dritë dhe nga ajo çfarë unë kam mësuar, bëhet fjalë për një qytetar të Shijakut i cili ka ardhur gjatë ditës sotme nga Italia. Megjithse në këtë pallat nuk banon asnjë njeri, ai vijon të qëndroj pasi ka frikën nëse pallati i tij do të vidhet. Vijojnë e gjithë lagja të jetë e rrethuar me perimetër sigurie. Këto janë shiritat të cilat i ka vendosur policia bashkiake e qytetit të Shijakut si një paralajmërim se këto pallate janë të rrezikshme. Por do të jenë ekspertët, ata të cilët duhet të thonë fjalën e fundit, ndërkohë që gjatë ditës së sotme ne pam zëvendës ministrën e punëve të brendshme Rovena Voda, e cila nga Durrësi tha se kanë ardhur 159 inxhinier nga shumë vende të botës, por ata nuk kanë mbërritur ende në qytetin e Shijakut. Është e kuptueshme, prioritet mbetet qyteti i Durrësit për të skanuar të gjitha shtëpitë një nga një, pasi dhe rreziku atje është më i madh. Ndërsa këtu banorët janë në shpresë për të dëgjuar fjalën e fundit nga ekspertët se cili do të jetë fati i këtyre pallateve mbasme. Është një lagje e tërë e cila është në këtë situatë, pra e pa banueshme për momentin. Pra, Muhamet, ndoshta edhe nesër do të vijojë pra puna në terren e grupeve për të verifikuar edhe më tej situatën apo jo? Pa diskutim që po, Genta, është një punë e cila vazhdon shtëpi më shtëpi, derë më derë, për të evidentuar problemet e këtij tërmeti. Por këto janë kapacitetet e kësaj bashkie, Shijaku është një qytet i vogël, prandaj edhe autoritetet vendore lokale këtu, kryetari i bashkisë ka kërkuar nga autoritetet qendrore në Tiranë
për të sjellë ekspert të huaj, pasi nuk janë pak, por janë 30 pallate të cilat janë braktisur për arsye sigurie nga autoritetet, pra ata i kanë bërë thirrje banorë të largohet, thirrja e tyre është dëgjuar, kështu që pritet të vijë ekspertiza e nevojshme për t'i thënë këtyre banorëve nëse ardhmja e tyre do të vijojë, jetesa e tyre do të vijojë në këto pallate, apo duhet t'i thonë lam të mirë një herë mirë. Një ekspertizë e cila do të bëhet mundur pra në vijim për të kuptuar nëse në ç'më mënyrë do të ndërhyet në këto banesa dhe ç'fat do të kenë ato më tej. Faleminderit Muhamet për këtë informacion nga Shiaku. Lidhemi në vijim me gazetaren ton Anila Hoxha, e cila tani në këto momente është në Sukth. Anila, të përshëndes nga studio, ku ndodhesh, të shoh brenda një godine atje? Pikërisht. Në fakt jam në zonën e Sukthit, në atë që quhej si lagja e Shpemtores. Sukthin e dim që është nga zonat që është prekur nga Tërmeti, po jam në lokalin e Harunit, një 69 vjeçari i cili në 79-ën ka shërbyer si guzhinjer në Lezhë, në një nga zonat e prekura nga Tërmeti i 79-ës. Sot dhe para pak ditëve ai ka hapur sërish lokalin e tij dhe po shërben sërish si guzhinjer, madje jo vetëm për ata që kanë ngelur pa shtëpi ose që kanë nevojë për një vakt, po shpesh ka shërbyer edhe për gazetarët që po raportojnë pa ndërprerje nga zonat e prekura nga Tërmeti. Harun, mirëmbrëma, pak fare do të shkëpus nga puna juaj. Sa vjeç ishe kur ke shërbyer, po më tregoje ke shërbyer si vullnetar në çfarë viti dhe ku? 8 vjeç. Shkove? Në thirin, në atëherë ishe partia, në bërë thirrje partia, ka nevojë për guzhinjer në zonën e Tërmetit, e në caktuar në Lezhë, qytetin e Lezhë mrena. Kemi shku, kemi mbledhur dhe komitetin e partisë të Durrës, prandaj me fugon, kemi mbledhur qytetin e Lezhës. Çfarë Shërbeshëm të pastreve, të që ishin në klim, mastaj për 10 ditë rresh, mas 10 ditësh, mastaj na bën lokal të ri dhe aty punum për 6, në fakt e kishin për 1 muaj, shpallëm dëshirën vetëm 6 muaj. Vullnetar. Si guzhinjer. Si guzhinjer. Aty mastaj ne gatushim për aksionistët, ishin gjithë nga rrethet e ndryshme të aksionistëve, edhe gatushim për gjithë, ishin 1500 aksionistë që gatushim ushqim. Çfarë mban mend nga ai Tërmet? Nga Tërmeti 79-ës ku shkove në Lezhë? Nga i më e mend se aty ku shkum ne çat shifje. Almeri ishin tekullat sigur, ishin thyj, shkatrime, gjithë, shumë diçka, shumë. Ai bregu lumit e drinë aty ishte ishte hap, fajz, ishte thik. Edhe më gjë llaktasën. Të pastreve u ju shërbeve 10 ditë. 10 ditë rreshin. Ku gatuanit? U krijuan menza? Në menxat që ka qenë fabrike letrës atë, në menxat kanë qenë menzas. Tani e rihape sërish dhe ndihmon, po ndihmon. Ku ti gatuan? Tani këtu ne kem gatuar për po si restorant. Tani më shtonë si restorant. Gatuan ushqim me vakte të thjeshta. Po, vakte të thjeshta, po shumë ku do të për klientat, si klientët gjitha. Jo, jemi tërëm shumë, jemi tërëm shumë, edhe të flëm këtu poshtë e lokalit, kam shpinë Dukaçe, kemi palë letmeri, kalamajt dhe nipet në mes ato, kemi palë shumë. Pra, je guzhinjeri 2 tërmeteve në kohë të ndryshme? Po, në kohën jam guzhinjeri 2 tërmeteve, kohën e partisë atëherë edhe tash në kohën e demokracisë. Falenderoj shumë. Genta, në të njëjtin lokal gjendet dhe familja e Arbenit. Ata në fakt e kanë shtëpin pak metra më tej. Ata pretendojnë janë shëruar fillimisht në një çadër, por ndërkohë tashmë janë pa shtëpi, sepse askush nuk ka mbërritur që të ekspertoj banesën e tyre për të vlerësuar dëmet. Ne i filmuam më herët me operatorin Andi Rebara, dëmtime të konsiderueshme të familjes, e cila mund të konsiderohet që është e pastre, po ende nuk është strehuar. Arben, cili është apeli juaj? Po, apeli im është që kur ka rënë Tërmeti, deri më sot nuk ka ardhur njeri me pa shtëpinë time. Unë me familjen na strehun fillimisht e bashkia, te çadra. 2 net na kanë mbajtur çadra, pastaj na nxorën. Edhe s'na ka dhënë drejtim asnjëri më. As ka ardhur njeri me pa shtëpinë, as e ku flema, ose ku hamu, ku bëjmë. As një lloj ndihmës s'na kanë dhënë. Ndërkohë, ju vazhdoni të qëndroni në banesën e dëmtuar? Ne rrim jashtë aty, afër banesës. Edhe ju jeni bashkëshortë e Arbenit? Po, quhem Drita, u trembëm shumë, ato janë punë të Zotit, ne po rrim jashtë, shkum ke çadrat na majtën 2 ditë, pastaj na thanë hikni,
hapni, gjeni vendin, nuk ka pyet njëri as për nim, as për gjë. Pension s'kena, rrogë s'kena, e na pak ra. Drita, apeli juaj parë, kërkesa juaj për ndihmë para, është të ekspertohet banesa apo t'ju strehojnë? Banesën du të fus kokën. Të thonë është e sigurt apo jo? Po. Atëherë pastaj ku të na çojnë do shkojmë. Momentit rënore derisa të zgjidhet kjo? Derisa të zgjidhet kjo, pastaj një çadër aty ku do na çojnë, do ikim. A shku aty dhe pjesëtarët e familjes tuaj pranë bashkisë për të kërkuar strehim dhe kush ju priti dhe pati një reagim për kërkesat tuaja, Drita? Ka shku ai, unë s'kam dalë nga shtëpia. Po, Arben, keni shkuar? Po, kam shku, kam taku atë kryetarin e bashkisë, ish kryetari i bashkisë tu që është, të zona jonë. Do vim, thot mu, sa më shëkonoti mua se më njefaj. Do vim, ik të shtëpia prit atje. Do vim sot e do vim nesër, u bën gjithë të ditë, s'ka arë njeri. Po, ju ndërkohë vazhdoni mbasi ju larguan nga çadrat, vazhdoni jetoni në shtëpinë e dëmtuar? Po, afër shtëpisë të dëmtuar. Atje, më rrugë, atje i mbështit me plasmas. Po, fqinjët, nuk ju ndihmua se unë pashë banesat përreth banesës tuaj ishin? As i banes tjetër nuk është prishte afër shtëpisë time. Nuk ju ndihmuan që t'ju strehonin? Jo, nuk jam largu fare, nuk, as një. Ke nevojë nga autoritetet që të strehon? Unë nga autoritetet du këta që vetëm të më shikojnë shtëpinë, më caktojnë, është e banueshme, jo, unë s'di ku të shkoj. Faleminderit. Genta, gjithçka nga sukthi në një nga zonat plot kontraste, megjithatë edhe me humanizëm, e nga njëra anë edhe me njerëz që e presin tërmetin me dyshekun gati edhe në një lokal ku shërbehet për ata që kanë ngel pa shtëpi, në lokalin e Harunit. Po, dhe në fakt Anila, në her pas here, gjatë ditës sot, gjithë këto ditë që kemi qenë në transmetim, kemi dhënë informacion pikrisht edhe për familje të cilat nuk e dim se për çarsye nuk u është dhënë streha për të cilën ato kanë nevojë. Dhe natyrisht kemi vënë në dukje edhe një lloj konfuzioni që ekziston mes tyre, sidomos për të ditur sa më parë se ç'do të bëhet me banesën e tyre. Të falenderoj edhe për historinë e Harunit, të gjitha këto kontribute janë në fakt të mirëpritura, Anila. Tani do t'jemi në lidhje me gazetarin ton Andi Bora, ai është në bashkinë e Durrësit. Andi, mirëmbrëma. Si është fluksi në bashkinë e Durrësit, për çfarë vinë më shumë qytetarët aty dhe a janë të gjitha kapacitetet në dispozicion të tyre? Genta mirëmbrëma, të përshëndes nga bashkia e Durrësit, aty ku është ngritur edhe qendra e koordinimit për vendosjen e personave në strukturat akomoduese, të cilat i ka përcaktuar pra qeveria shqiptare. Unë këtu ndodhem me një person, zotin Agim Beqiri. Agim Beqiri. Ju keni aplikuar? Po, para me datë 27 kam aplikuar për hotel. Ka dalë me datë 1 aty. Kisha lënë numër telefoni. Erdha sot pas emrin ku ishte hoteli. Nuk më morën telefon, thashë çfarë bëhet, shkova sot. Ja e pash, kishte dalë emri. Shkova ke hoteli. Hoteli më tha që s'kam vend. Jam ka shkruar to llape, unë që lexoj disa unë nuk kam sy. Atëherë unë mundem të lexoj çfarë ka shkruar dhe administratori. Sipas listës dërguar institucioneve vendore dhe qendrore ju bëjmë dije se sa është komunikuar që kapaciteti i strukturës akomoduese është i përmbushur. Komunikojmë zotin Agim Beqiri që me keqardhje nuk mund t'ju akomodojmë administratori. Pra ju tashmë? Jashtë në rrugë. Kalamajti çova prapë ke njerëz e nusës. Në fshat. Se s'kam ku Sa antar është familja juaj? Veti 5. Jam unë, gruaja, çuni, nusja çuni dhe një gocë 3 vjeçe. Ku po qëndroni këto ditë? Për sotin kam jetuar nëpër njerëz e mi, me shokët e mi. Me fjalëmive, nuk kam marrë absolutisht nga shteti, sikur një fije floku. Po mirë, ju keni interesuar tek institucionet përgjegjëse këtu nëse ka hotele tjera të lira? Erdha sot prapë tu. I dhash numrin e telefonit, i dhash këtë letrën, mori prapë shënimin si fillim. Po prit, unë jam 63 vjeç, jam Durrësak Lerrit. Jam banori kësaj lagjes që pashu. Shpirma mori shteti, se ja dha pronarit. Mlapa shtëpi. Hajde iku ajo. Ku po qëndroni? Ku po qëndroni ndërkohë? Kam një shok në Itali, shok fëminie. Ma dha shtëpinë.
Shtëpia ati u prish tash. Në Tërmeti. Ai shkreti nuk merrte as qeramu, se unë pa pension, nuk jam merrte 95.000 lekë pension. Unë jam me baq. Ka ardhur grupi i vlerësimit, ka bërë... Jo, grupi i vlerësimit ka ardhur, e ka pak kështu si karabina, po ka ardhur mrena që qatë defekte shka mrena murën shtëpisë. Bëra fotografi unë, ja dhash dhe një kanalit televiziv komplet se thanë ato, janë zora nuk e di kush kanal që, ja dhash me fotografi, me emrin tim, e qova dhe ndarë këtë shtëpia që ta shifte edhe nga jashtë e dënon dhe ai ta puste me në shtëpi kanalin, pa që një s'kemi qatë bëjmë mo, nuk dim ku të shkojmë. Për shumë, unë jam edhe me smundje kronike, ja ke këtë letrën këtu, që unë buj me sistem nervor, jam me, uja, kjo lexoje, unë në lexoje se s'kam sy, ja i këtë të dyja, jam me smundje kronike, kështu që nuk kam se të rri rrugëve unë, për qarë syje, mirë shteti ma mori, më dorë rrugë modhe, pa modhe të shi që... Çfarë ju thanë kur shkuart për herë të dytë që ishte praj nuk kishte më hapësirat e hotelit që ishte caktuar emri juaj? Erdha këtu në bashki, shkruajti prapë emrin nga fillimi. Po pritë vëlla se ne jemi kalamur. Kur ju thanë se do ju marrin përsëri në telefon? Nuk e di kur të dalë hoteli. Unë nuk e kuptoj. Unë nuk kryeministri o lodh kaq net të fol. Jo shkonin në për hotele se i kam rregulluar, kam bërë unë me kryeministrin, e ka bërë punën e vet. Unë nga kam i noti me shtabin e Durrësit dhe. Me këto të poteret e Durrësit. Ku janë? Qa bëjnë? Edhe me këte kryetarin e ri Durrësit, që ka vonë, që ka 12 vjetë që ishte me banjur zakon. Unë të falenderoj, shpresoj që diçka do zgjidhet. Unë së bashku me operatorin ton Sajmir Gera, ne mund të shkojmë edhe pak më tej bashkisë për të parë se si paraqitet situata pas tërmetit në qytetin e Durrësit. Siç mund të shihet, pra, ka filluar lëvizja. Kemi personat cilët janë rikthyer përsëri në qytetin e Durrësit pas gjithë atyre lëkundjeve të cilat le të themi fillimisht ju shkaktuan një farangthi dhe paniku, por tashmë shihet që situata po shkon drejt le të themi drejt normalizimit. Kemi pra dhe makinat të cilat lëvizin, po Genda më thuaj. Po të ndjekim në fakt me gjithë kameramanin, ajo çfarë desha të thosha është se si rasti zotërisë të cilin ti intervistove, ne kemi hasur disa të tillë, dhe me qënë se ti ndodhesh pranë bashkisë Durrësit, le të mos harrojmë se është detyra autoriteteve tashmë që të akomodojnë familjet e pastreha, dhe jemi një javë pas tërmetit. Ndaj ndoshta ke mundësi të pyesësh atje, sepse ndodh që familjet të caktuara ende nuk janë të qarta se ku do të rinë. E kam fjallën ku do të kalojnë natën dhe bëhet fjallë për këtë akomodim pra provizor të tyre. Si që thash edhe pak me herë, si që tha e zotëria, Genta, duhet thënë që një pjesë hoteleve cilat le të themi qeveria ka nënshkruar një farë kontrate mes palëve, pra mes qeverisë edhe hoteleve private, tashmë një pjesë e tyre janë akomoduar, ndërka që strukturat përgjegjëse po përpiqen që të krijojnë pra hapësira të tjera për qytetarët, dhe ndoshta ata duhet presin edhe pak pra nëse do të krijojnë hapësira të tjera, por le të shpresojmë që edhe pra ta do të gjendet një hapësirë akomoduese për të mos qëndruar tek të afërmit apo për të mos qëndruar në për makina edhe në për çadra. Pra kjo është situata në qytetin e Durrësit, le të shpresojmë që çdo gjë po i rikthehet normalitetit. Duhet thënë që edhe lëkundjet pra kanë qenë më të pakta në këto ditë që kanë kaluar, po ashtu edhe ditën e sotme. Kjo është situata Genda. Faleminderit Andi Bora, direkt nga Durrësi. Nga që Luljeta Abozo, profesoresha e inxhinierisë ndërtimit, inspektoi me një grup të Top Channel disa objekte në qytetin e Durrësit. Ajo thot se për të gjitha pallatet e dëmtuar duhet të thirren inxhinierët projektues të këtyre godinave për të përcaktuar edhe ndërhyrjet. Ajo thot se në këtë mënyrë nuk duhet të ndërtohet më në Shqipëri. Këtu jemi në kompleksin Jetë në Durrës, ku pedagogja e inxhinierisë ndërtimit Luljeta Abozo po inspekton dëmet e tërmetit të 26 nëntorit. Si inkastrim nuk është dhe aq keq, po për zonën e Durrësit jo. Qyteti më i rrezikuar në Shqipëri. Është ngroposur 3 herë gjatë historisë vet. Në këto zona merret edhe 1/4 e lartësisë së godinës mbi tokë, futesh në tokë.
1,5 është minimalja në këto zona. Pastaj në zonën normale më shkojnë edhe 1,10. Po të shtita zëmë se u respektojnë të këto, dhe betonin e plates, ose të plakës. Ku i ke analizat e shufrave edhe të betonit i ke? Shoqëron çdo kat shoqërohet me analiza. Nga ana tjetër pastaj përgjegjësinë si janë vendosur ekura, ata janë vendosur sipas projektit. Apo ka thënë ai investitori, që pas ke shumë ekura hiqi 1-2. Investitori ka parat, por nuk është teknik, kështu që s'mund të komandojë inxhinierin. Tash i varet sa i fortë është inxhinieri që mos shkeli mbi profesionin e vet. Edhe nëse s'ka luajtur fare nga projekti ka qenë shumë i mirë, ka zbatuar shumë mirë, se gjën gjë fare godina. Të është vetëm që është ciflosur, është pjesa e shtresës mbrojtëse, nuk bën problem. Pra do në verifikuar këto, po megjithatë unë them, ju e keni zbatuar, ju jeni firma zbatuse. Unë mendoj që duhet thërrisni patjetër autorin e projektit. Kush e ka bërë projektin? Inxhinieri projektues. Ai është i parë, ai e ka krijuar objektin, ai e ka futur në model, ai e ka modeluar për tërmetin, e ka modeluar për 1, për 2 tërmete, asi e ka modeluar. E di ai. Ai do të pyetur për çdo gjë që do ndërhyet këtu. Sa ai është i zoti i punës. Gjithë në të tjerët japin mend kot. Në qoftë se nuk është ai. Në qoftë se inxhinieri projektues ka përgjegjësinë, pas që e projekti në rregull, zbatimi mund të jetë në rregull, po është projekti i gabuar, ikën. Zonja Bozo, përgjigjen për gjithë këtu do ta japin ekspertët që do bëjnë matjet kompjuterike. Do ta japi eksperti në bashkëpunim me konstruktorin. Asnjëherë eksperti nuk mund të japë mendim pa parë çka ka bërë projektuesi. Do ta bëj projektuesi, domethënë ai që e ka krijuar është arkitekti. Ai që e ka siguruar është konstruktori. Më kupton? Domethënë ai konstruktori kur ka bën firmën në projekt ka siguruar jetën e njerëzve dhe edhe investimin. O japi zgjidhje tash inxhinierët e këtij. Megjithëse ju jeni të dy specialistë ndërtimit, e kam merakun e kam. Në qoftë se kolonat poshtë në katin për kanë çarje. S'ka fare. S'ka asnjë dëmtim. Dhe e dyta, në qoftë se ka dëmtim të hekurit të kolonës, ai është problem. Kemi ndjekur sot gjatë gjithë ditës dhe ka një pasiguri të madhe te njerëzit. Është logjike që ka pasiguri, sepse tronditi ishte shumë e madhe, sidomos në Durrës, se ishte shumë afër epiqendrës. Edhe në fakt këto dëmtimet janë bërë në zonat më të dobta të Durrësit, që janë edhe në qytet, ka zona shumë të dobta. Edhe ky plazhi i Durrësit që janë zona janë shpallur si zona të rrezikshme në kuptimin që në rast në lëkundjeve sismike kanë probleme. Bazamentet ka probleme, domethënë mund të kthehen në lum, sidomos në zonën e Kënetës, pësojnë deformime shumë të mëdha, kështu që prandaj dhe janë shpallur zona të rrezikshme në mënyrë që kur të ndërtojnë të ketë shumë kujdes. O ta përforcojnë dheun, që të marrë parametra që i duhen inxhinierit, ose të ndërtojnë me themele dhe me strukturën e duhur. Kështu që kanë të drejtë kenë panik sepse janë tromak, tërmeti është i frikshëm. Kështu duhet vazhdojmë ndërtojmë ne? Në asnjë mënyrë. Po së vu rregulli, ne do kemi katastrofa më të mëdha në të ardhmen. Shkojmë tani sërish live në Bashkinë e Durrësit, ku Rovena Avoda, zëvendësministria e Brendshme, është duke dhënë përditësimin e bilancit. E ndjekim. Durrës, Lezhë, Tiranë. 069 41 14 100, numri parë, 069 41 14 101 dhe numri i tretë 069 41 14 020. Gjithashtu ripërsëritim se për çdo shqetësim apo pyetje lidhur me tërmetin e datës 26 nëntor, qytetarët mund t'i drejtohen që nga sot edhe platformës së bashkëqeverisjes Shqipëria që duam.al. Deri në orën 17:30 të ditës së sotme, numri i thirrjeve të përpunuara deri tani nga 6 operatorët në dispozicion të qytetarëve është aktualisht 199. 76 telefonata nga Tirana, 101 vetëm Durrësi, 21 Lezhë dhe 1 Elbasani. Shumica dërmuese sot pasdite prej 169 thirrjesh ka qenë kryesisht vetëm për verifikim dëmesh në banesë. Dua gjithashtu të ndaj me ju edhe një informacion lidhur me punën në terren. Puna në terren që është një pjesë e rëndësishme e punës që lidhet me veprimet operacionale të shtabit emergjencave këtu. Ndërkohë, ne kemi një përditësim të bilancit paraprak të inspektimeve si në vijim. Bashkia Durrës, 610 objekte të inspektuara, 237
rezultojnë të pabanueshme dhe 27 për të prishur. Bashkia Krujë, 46 objekte të inspektuara, 5 të pabanueshme, aktualisht asnjë për të prishur. Bashkia Shijak, 45 objekte të inspektuara, 25 pabanueshme, asnjë për të prishur. Në rang qarku 701, më falni, lexova Bashkinë Shijak, por ju kujtoj që për dicimin e fundit, të cilën ne e futëm në fillim të materialit, për shkak edhe se në zonat rurale ne vazhdojmë të kemi të njëjtën ndjeshmëri edhe si në zonat urbane, pra informacioni për Shijakun është informacioni që unë ju referova pra në fillim të komunikimit me ju. Më lejoni që të them se vazhdon shembja e banesave të shkatruara nga Tërmeti në bashkinë Durrës mbi bazën e vendimeve të Këshillit Bashkiak sipas vlerësimit teknik zyrtar të ekspertëve. Deri më sot, ora 18:30 janë prishur 20 objekte të shkatruara. 8 objekte në qytetin e Thumanës dhe 12 objekte në Durrës. Grupet e punës në terren, i kemi ndarë 22 grupe janë në terren për bashkinë e Durrësit, 6 për bashkinë e Krujës dhe 6 për bashkinë e Shijakut. Për sa i përket punës së forcave të armatosura, më lejoni t'ju them që forcat armatosura kanë angazhuar 334 forca dhe rreth 100 mjete për ngritje çadrash e menaxhim kampingjesh, pritje e shpërndarje ndihmash dhe shoqërim të ekipeve të ekspertëve. Pra, ky informacion që lidhet me çështjen e strehimit. Për sa i përket shërbimit shëndetësor, lidhur me të, qytetarët e lënduar si pasojë e tërmetit aktualisht pra vazhdojnë të marrin ndihmën mjekësore dhe kemi 18 pacientë që vijojnë ta marrin atë pranë spitalit të traumës, 3 në spitalin e Durrësit dhe 3 pacientë po e marrin këtë trajtim të specializuar jashtë vendit. Të gjithë pacientët janë në gjendje të stabilizuar drejt përmirësimit. Aktualisht në fakt shërbimi për çdo që pyet nëse do të marrë asistencë mjekësore është i përqendruar në qendrat shëndetësore 24 orëshe afër zonave të prekura dhe me ekipet mjekësore në terren në hotele ku janë sistemuar banorët e mbetur pas 3 si pasojë e tërmetit. Deri më tani 6.269 vizita mjekësore për banorët e akomoduar në hotele dhe në qendra shëndetësore janë kryer të ngritura pranë zonave të prekura. Ne kemi evidentuar nëpërmjet intervistave të hollësishme edhe pacient, edhe qytetarë që kanë smundje kronike dhe 435 prej tyre rezultojnë të smur kronik, të cilët kanë marrë barnat përkatëse. 435 të smur kronik vazhdojnë ta marrin këtë trajtim, ndërsa në pikat e emergjencës vijon vaksinimi kundër gripit për të sëmurët. Mos harrojmë pra që jemi futur në stilën e dimrit, të sëmurët kronik, të moshuarit, gratë shtatzëna dhe fëmijët deri në 5 vjeç për t'i mbrojtur nga viruset stinore. Me kaq që mbyllim komunikimin për sot. Faleminderit. Ishte pra zëvendës Ministria e Brendshëm në këtë updatim që i bëri pikërisht bilancit dëmeve të tërmetit shkatrimtar. Por duke u nisur pikërisht nga këto shifra, ne do të lidhemi me gazetarin ton Muhamet Veliu në Shijak, pasi Ministria voda në fakt, Muhamet, në këto momente sa bëri të ditur se në Shijak janë verifikuar gjithsej dhe e konfirmojnë fakt shifrën që ti dhe pak më parë se janë verifikuar gjithsej 870 banesa, nga të cilat 60 janë të dëmtuara rënd dhe 30 janë të pabanueshme. Atëherë, Muhamet, të shoh tani që je tek Pallati i Sportit atje, si duket situata aty? Genta është e disata ditë që unë jam duke raportuar nga Calceto Arena në periferi të Shijakut dhe jam shumë i gëzuar të raportoj që këtu është një situatë plot optimizëm krejt ndryshe nga ato ditët e para ku ne kemi parë njerëz të stresuar, fëmijë të lotuar, siç ne mund ta shikoni nga planet që sjell operatori Endri Kurti,
të gjithë fëmijët janë duke luar, janë vullnetarët ata të cilët i mbajnë të angazhuar. Përshëndetje, ju shoh që luani, si keni qenë këto ditë, si ja keni kaluar? Mirë. Sa ditë u bët këtu? 2 ditë sot. 2 ditë sot. Ku ke qenë ti më parë? Ke shkolla më marrimit. Palestra atje. Ke shkolla Marrën Dollaku. Marrën Dollaku. Po mirë, më thoni çik çeni duke luajtur juve, shoh ç'a lojë është kjo? Domino. Domino po për Krishtlindje. O mirë, kush e ka dope 6 në dorë nga juve? Kush e mba kujt i bie më shpesh dope 6? I shkavë, Kujt i bie? A kam una. E keti dope 6? A kam una. Sa herë ka rënë dope 6 në këtë lojë? Te i kam rënë për una. Ti je kampioni? Ti je kampioni lojës? Erioni do që thonë të fitoj. Si e ke emrin ti? Erion. Sa vjeç je Erion? 8. Okej. Mirë, loj të mbar. Genta po ashtu edhe në krahun tjetër të kampit janë disa fëmijë në moshë më të vogël të cilët janë duke vizatuar, kurse janë 2 zotëri të cilët kanë zgjedhur të luajnë tavël, janë dalemi dhe tek ta fëmijët. Si jeni? Si po ja kaloni? Mirë. Ju shoh të qeshur. E keni mundur frikën, Bravo, që e duke pikturuar ti, më thuaj qik? Tregoj pak Gjaxhi çka ke pikturuar. Çka ke pikturuar ti? Kam pikturuar pen. Po. Çfarë tjetër? Gura. Po ajo është shtëpi? Edhe zemra. Pema. Yje edhe diell. Pra shpres ngrohtësi, apo jo, Po. Sa ditë u bët ju që jeni këtu, më thonin qik? Unë kam 3 ditë që kam ardhur. Po mirë, si e kalon ditën, jetë shoh që luan vazhdimisht, si e kalon ditën? Po. Luaj me shoqe, me shokët. Dhe me shoqe. Unë luaja atje në qiat me shokët, edhe me motrat e mirë edhe me shoqe. Po mi këto ditë që ti ke qëndruar këtu, të ka munguar që s'ke qenë në shkollë? 1 vit më ka munguar, pa qenë në shkollë. Pra prisni të ktheheni në shkollë? Po. Shikoj këtu edhe një vullnetare apo psikolog? Psikologe në bashkëpunim me Save the Children dhe Urdhri i Psikologut. Kemi prej 4 ditësh që jemi këtu me fëmijët, do vazhdojmë dhe një pjesë të javës dhe po merremi të aktivizojmë pak fëmijët, të largojmë pak vëmendjen nga ngjarjet e fundit. Dhe u përpoqa sot të vizatonim disa piktura të lira dhe po kuptoj pak çfarë thot bota e tyre. Dhe çfarë thot, mund ta ndash me ne me Top Channel? Po patjetër, më pëlqen fakti që përdorin ngjyra, kemi akoma përdorim ngjyrash, disa më të forta, disa më të lehta, por që dhe më pëlqen përfshirja e tyre në aktivitete. Duan dhe ata të largojnë mendjen nga ngjarjet e fundit. A kanë filluar gradualisht të harrojnë atë panikun që përjetuan? Po përpiqemi shumë të bëjmë të pamundurën që këta të harrojnë pak ngjarjet e fundit, sepse normalisht nëse ne i përfshim në lojra aktivitete, ata do jenë më larg asaj ngjarje dhe do jenë më larg panikut që është krijuar. Normalisht është një ndjenjë komuniteti këtu që po formohet, sepse kanë disa ditë që janë akomoduar. Por gjithashtu me njëri tjetrin kanë filluar të miqësohen. Kemi parë që kanë filluar të miqësohen dhe po njihen gradualisht, disa njihen më përpara, disa njihen këtu. Formojmë grupe të ndryshme, lojra të ndryshme dhe që ta kemi më të lehtë punojmë më pas edhe me prindrit. Nëse do i referohemi manualeve të psikologjisë, nga eksperiencat në të shkuarën, sa kohë do t'i duhet këtyre fëmijëve edhe të rriturve natyrisht për të harruar një herë mirë atë çfarë ndodhi? Fillimisht këtu janë në një situatë emergjente dhe akoma nuk janë shfaqur tamam traumat që ne të kuptojmë
pak më shumë se si është gjendja e tyre. Pra na duhet në një moment të dytë të kuptojmë më shumë se sa ka ndikuar ngjarja tek si tek të rriturit si tek fëmijët. Aktualisht janë kurioz fëmijët sepse kanë ardhur në një ambient të ri, të kuptojnë çfarë po ndodh. Më vonë kuptohet pas disa kohë shfaqen traumat. Pra puna jon fillon pak më vonë. Dhe gjithashtu unë punoj në një qendër Mental Health Albania dhe ne kemi marrë një nismë që të trajnojmë psikologët e rinj, të trajnojmë për të trajtuar traumat dhe të trajnojmë falas në mënyrë që të trajtojnë traumat që më pas do evidentohen më shumë. Shumë faleminderit, lojë të mbar, t'ja kaloni mirë të gjithë. Ndërkohë Genta më lejo të t'jap disa statistika. Këtu në Calceton Arena vijojnë të qëndrojnë 154 persona nga 42 familje, nga këto 53 meshkuj dhe 49 femra të rritur, ka fëmijë siç e pa janë 52 fëmijë. Ndërkohë lajmi mirë është se palestra e shkollës Muharrem Dallaku dhe disa çadra të vendosur në shkollën Lidhja e Prizrenit janë mbyllur. Nga këtu në drejtim të Shkodrës kanë shkuar 45 familje gjatë ditëve të shkuara, ndërsa sot kanë shkuar edhe 15 familje të tjera. Pra, Muhamet, ka familje që po hikin prej aty, apo kanë hikur prej aty, se në fakt ne pam edhe dy shekët që qëndronin, nuk e di nëse është një tregues ky, dhe mos ndoshta edhe pas procesit të verifikimit të banesave, ka familje pra që e lën Calceton dhe ndoshta kthehen dhe në shtëpitë e tyre? Për sa i përket atyre pallateve të cilat janë shpallur nga Bashkia e Shijakut si të rrezikshme, nuk ka kthim në ato pallate. Ndërkohë që më thonë Genta që këtu nuk ka prurje të reja, nuk janë duke ardhur qytetarë të tjerë për të regjistruar dhe qëndruar këtu për herë të parë. Pra, fillimisht këtu akomoduan 220 persona dhe ky numër ka rënë si pasojë e atyre të cilët kanë ikur në qytetin e Shkodrës. Vijon të jetë në fuqi oferta autoriteteve lokale këtu për t'i transferuar edhe banorë të tjerë në Shkodër apo gjetë, por problemi më kryesor që këta kanë është punësimi. Këta njerëz ju shikoni këtu janë punësuar në Shijak, në Durrës, në këto rrethina dhe kanë të pamundur. Kjo është arsyeja madhore dhe kryesore përse ata nuk pranojnë të largohen nga kjo Calceto për të vajtur në hotele. Po, Muhamet, ajo çfarë është e dukshme në fakt është nevoja e madhe për t'ju kthyer realitetit, të cilën ti e ilustrove sadopak edhe pak më parë teksa na solle atmosferën e fëmijëve që përpiqen të luajnë. Në fakt, në rastin e tyre është një domosdoshmëri, siç thonë psikologët, që sa më parë të kenë mundësi dhe t'i rikthehen normalitetit. Falenderoj për raportin nga Shijaku. Ndërkaq shoqata e ndërtuesve të Shqipërisë e cilësoi një provë të kaluar me sukses qëndrueshmërinë e ndërtimeve të reja ndaj tërmetit 26 nëntorit. Përmes një deklarate zyrtare, ndërtuesit deklarojnë se në asnjë rast strukturat bazike të ndërtimeve nuk janë rrëzuar, por të gjitha dëmet e ndërtimeve të reja kanë ndodhur kryesisht në muret e brendshme dhe rifineturat plotësuese. Për këtë qëllim, shoqata e ndërtuesve i ka bërë thirrje qeverisë që të hartojë norma teknike për këto procese, duke përshtatur eurokodet që përdoren në Bashkimin Evropian. Sipas ndërtuesve, nevojë imediate është edhe ngritja e strukturave të posaçme shtetërore, të cilat duhet të kontrollojnë punimet që nga faza e marrjes së lejes e deri në vënien në shfrytëzim të objektit, gjë që për investimet private praktikisht mungon. Ndërkaq guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gent Sejko mblodhi në një takim të posaçëm drejtorët e bankave private ku kërkoi që të lehtësojnë interesat e kredive për familjet e prekura nga tërmeti. Duke vlerësuar heqjen e komisioneve për transfertat pritëse të donacioneve, Sejko u bëri thirrje bankave të ofrojnë të gjitha lehtësitë e mundshme për familjet e dëmtuara, qoftë përmes rishikimit të kushteve për kredi të ekzistuese, ashtu
dhe trajtimit të kujdesshëm për kredit që ata do të kërkojnë në të ardhmen. Drejtuesit e bankave informuan guvernatorin se po vlerësojnë individualisht të gjithë klientët e tyre kredimarrës të prekur nga tërmeti për të pasur një panoram më të qartë të situatës. Në përgjigje të kërkesës për lehtësira, bankat kanë sugjeruar hartimin e një plani masash për të ristrukturuar kredite klientëve të dëmtuar, nëse do të jetë e nevojshme, pa aplikuar kostoshtes. Veç lehtësive për familjet e prekura nga tërmeti në fokus të takimit mes guvernatorit dhe drejtuesve të bankave ishin edhe masat që duhen marrë për të zbutur pasojat e tërmetit në sistemin financiar dhe në ekonominë shqiptare. Nga që Arben Ahmeta i shpjegoi fazat e procesit të rindërtimit të banesave. Sipas tij, plani është që të ndërtohen 10.000 apartamente, ta ndjekim. Komiteti i rindërtimit ka nisur zyrtarisht punën për të hartuar programin që do të rindërtojë zonat e dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit. Kryetari Arben Ahmeta i tha se procesi i rindërtimit kalon në disa faza, ku më emergjentja është ajo e largimit të inerteve në Porto Romano. Faza e dytë që fillon me njerë në 1 janar ka të bëjë me bonusin e strehimit për qytetarët që nuk kthehen dot në shtëpitë e tyre apo në apartamentet e tyre për shkak të dëmtimit në atë mas ku banesat janë të pabanueshme, ndërsa për pjesën rurale do të afrohen edhe përveç bonuseve edhe shtëpi ekologjike, të cilat janë sigurisht strehim i përkohshëm. Pasi familjet e pastreja të janë sistemuar përkohësisht, do të nisë faza më e rëndësishme e rindërtimit, e cila parashikon një program masiv ndërtimesh të menaxhuar nga qeveria. Është ndërtimi i 10.000 apartamenteve në qyteza urbane specifike të veçanta. Me këtë qeveria dhe kryeministri duan të shmangin edhe ato gabimet të mundshme që janë bërë në 30 vite, ku është ndërtuar aty ku s'duhet ndërtuar. Qeveria do të ndërtojë disa qyteza të reja në zonat e prekura nga tërmeti. Mendohet që një qytezë e re do të ndërtohet në Durrës, afatmesëm fillojnë me, le të themi, 5.000 apartamente, do të fillojnë me njëherë një qytezë e re në Durrës, një ndërtim i ri në Thuman, 2 ndërtime mundësisht, po akoma nuk e vendosur lokacionet në Tiranë, bëhet fjalë për ndoshta tek zona e ish autotraktorëve, le të themi, dhe ndoshta tek kombinati, pra 2 qyteza urbane të reja. Por sa do të jetë kosto e këtij programi masiv ndërtimesh dhe ku do të gjenden parat? Është shpejt për të folur se sa do të jetë kosto, sigurisht që institucionet janë duke punuar. Institucionet shtetërore do të bëjnë procedurat, nuk diskutohet. Ajo që ka vendosur kryeministri është që programi i rindërtimit do jetë një program vete. Besoj që ditë pas dite do ketë informacion shumë detajuar për programin. Kosto do të vi pas vlerësimit, dhe vlerësimet janë vlerësime paraprake dhe vlerësime finale të bëra nga institucione të specializuara. Detajet e programit të rindërtimit do të bëhen publike në vijim, përfshirë formën me të cilën qeveria do të prokurojë ndërtimin e këtyre banesave, si dhe mënyrën e financimit. Ndërkaq që Ministria e Brendshme publikoi listën me objektet që janë prishur, ato që janë në proces shkatrimi dhe për ato godina që është marrë vendimi. Në proces janë hotele, pallate dhe shtëpi. Pas tërmetit shkatrimtar që mori më shumë se 50 jetë njerëzish në Shqipëri me datë 26 dhjetor, dalin dhe të dhënat e para të dëmeve në objekte. Këqyrja e godinave nga ekspertët në terren ka përcaktuar se shumë ndërtesa janë prishur apo do të prishen për shkak se janë shpallur të pabanueshme. Ministria e Brendshme njoftoi se zyrtarisht në Durrës, Inspektoriati i Mbrojtjes së Territorit ka prishur deri më tani 6 banesa me nga 2-3 kate secila, 2 pallate përkatësisht 5 dhe 6 katëshe, si dhe hotel Villa Verde në lagjen 13 në Durrës. Ndërkohë ekspertët në terren kanë përcaktuar se në proces shëmbi do të jenë gjithashtu dhe hotel Lubiana, 2 pallate nga 5 kate, si dhe 10 banesa 2 deri në 5 kate që kanë shërbyer deri më tani për banim. Llogaritet se procesi do të vazhdojë në ditët në vijim deri në shëmbjen e godinës së fundit që është përcaktuar si e rrezikshme për të jetuar. Operacioni i shkatrimit të godinave është përqendruar në qytetin e Durrësit në lagjet më të goditura nga tërmeti.
Ministri i Brendshëm Sandër Lesha i tha se janë mbledhur provat në të gjitha ndërtesat e sipas tij atje ku ka pasur viktima godinat janë skena krimi, e ndjekim. A ka mundur policia të marrë tashmë të gjitha provat si për godinat që janë shëmbur, por edhe ato që janë në plan për të shëmbur? Ajo që nuk mund varroset kurrë është përgjegjësia e gjithkujt që ka lidhje me këtë çedim që kanë patur disa godina, kryesisht pallate dhe godina tjera. Që në ditën e parë, pavarësisht se publiku ka parë forcat e ndërhyrjes që kanë bërë punën për evakuimin e njerëzve, për shpëtimin e njerëzve, paralel me këta kanë punuar dhe struktura tjera të policisë. Dhe gjitha pallatet dhe ku ka patur humbje jetës njerëzore janë skena krimi. Konsiderohet nga policia si skena krimi dhe si tilla janë trajtuar, aty janë grumbulluar provat materiale, janë administruar në bashkëpunim me prokurorinë, pra gjithçka është bërë me një skrupulozitet të paqortueshëm dhe sot për çdo godinë e cila është rrëzuar përfundimisht, provat janë të administruara sipas procesit përkatës procedural ligjor, ndërkohë që një ekip i madh hetuesish, investigatorësh të policisë shtetit, prokurisë po merren me verifikimin e thellë, me hetimin e thellë, i cili do të na japi pastaj edhe përgjigjet për gjithçka ka ndodhur dhe për gjithçka s'ka ndodhur. Gjëja kryesore që ka të bëjë me fiksimin dhe me administrimin e provave është bërë. Të gjitha elementet e provës materiale që duhen, për këtë rastin konkret, janë tashmë të administruar nga policia. Çeliku i përdorit, hekuri i përdorur, betoni, etj. Në radhë janë të administruar ashtu siç administrohen provat në një vepër penale. Hetimi i thelluar i dokumentacionit, i përgjegjësive dhe kemi dy kategori përgjegjësish këtu, kemi kompanitë e ndërtimit ose ndërtuesit të cilët kanë ndërtuar pallate me cilësi jo të përshtatshme. Kemi ata që kanë ndërhyrë në pallatet dhe i kanë kthyer ata në rrezik për qytetarët. Dhe kemi dhe administratorët, kemi dhe pjesë të administratës të cilët ka qenë rojet publike që këto gjërat mos ndodhin. Pra janë të tre grupet të cilat do të hetohen me rigorozitet maksimal. Aktualisht jemi të përqendruar tek banesat kolektive dhe pastaj do të shkojmë në fazën tjetër tek banesat individuale. Aksilograma e tërmetit të 26 nëntorit nuk është regjistruar në stacionin e Durrësit. Sismologu Lambro Duni e konfirmoi këtë pas një pyetje që u bë dje në mbrëmje nga një teleshikues në studion e Opën. Sipas tij, kjo ka ndodhur për shkak të ndërprerjes së energjisë në stacionin e Durrësit dhe aty nuk ka patur pjesë. Më thonë, ju lutem, mund të pyesni profesorin nëse është e vërtet që aksilograma e tërmetit të 26 nëntorit nuk është regjistruar nga stacioni Durrësit. Dhe nëse po, pse? Ne po përpiqemi ta rekuperojmë, sepse në momentin që ka ndodhur tërmeti, duhet ta dinë të gjithë, unë nuk kam çfarë fsheh. Është fikur ndërprer energjia. Ndërprer energjia dhe është rivendosur pas rreth gjysmore. Në atë moment nuk ka funksionuar aksilografi. Ne duhet të kishim pjesat ose sisteme rekuperimit të energjisë, për fat keq që nuk i kemi dhe kështu është gjithë kjo punë. Shpresojmë që ta rekuperojmë sepse gjithë sistemi për shkak të ngarkesës që ka patur të amplitudat lartë. Si mund të rekuperohet nëse nuk është regjistruar? Nuk po hym dot në sensor, nuk po hym dot në memorien e tij për ta manipuluar, për ta tërhequr. Po përpiqemi. Sa problematike është kjo? Domethënë ne nuk e njohim nga pikpamja shkencore atë të Durrësit, njohim atë të Tiranës. Njohim gjithçka që ka ndodhur në datën 21 shtator dhe të gjithë pasgoditjet e tërmetit në Durrës dhe në Tiranë. Presim të rekuperojmë ngjarjen dhe atë rekordin e 26 nëntorit në Durrës. Kemi shpresë ende. Nëse nuk rekuperohet? Kemi humbur një të dhënë që duhet ishte shumë e vlefshme për të njohur realisht se kush ka qenë në forca në terma fizik në sipërfaqe të tokës. Mungonte pjesë atje, me sa duke kushtonte 20.000 lekë. Jo, për 20.000 lekë kemi humbur një të dhëna shumë të rëndësishme. Kushton 1 milion lekë, ndoshta po. Po edhe 1 milion lekë? Kjo është çështja të nxjerrim mësime që mos ndodhemi në situata të papritura, sigurisht sepse situatat Shqipëria drejtohet nga një ramë tani, apo mos e keni marrë vesh. Por pak mos vuajmë për një pjesë, na thonë dhe neve, si njerëz normal do ta shtim në pjesë. Apo mos vuajmë për qen kërkimi. Apo të mos vuajmë për një mungesë menaxhimi dhe centralizimi apo më mirë dhënjet informacionit zyrtar, se duhet patur parasysh ne pak e anashkaluan bisedën tonë, por një nga problemet më të mëdha të kësaj
që ndodhi ishte fakti që në asnjë moment menaxhimi i pas tërmetit nuk erdhi përmes një informacioni zyrtar. Kryetari i Partisë Demokratike vizitoi sërish sot zonat e prekura nga tërmeti dhe tha se situata është emergjente. Lulzim Basha i rikërkoi qeverisë që të anulloj koncesionet dhe $150 milion të 10 oligarkëve, siç tha ai, të shkojnë për familjet në nevojë. Kam parë me sytë e mi dëmet jashtëzakonshme në shtëpitë e banorëve. Në zonën e Gjuricajt, për shembull, 90%, 90 shtëpi janë jashtë funksionit. Nuk jetohet. Dëmet janë kudo, por në këtë zonë ka një harres totale. Totale, nuk ka shkuar askush t'i shoh dhe t'i jap një sqarim mund të rinë apo s'mund të rinë aty. Në shumicën e rasteve nuk kanë as çadra, dhe në ato raste që ju është dhënë një çadër kanë qenë bashkëshatarët e tyre që i kanë sjell nga Italia apo një organizatë nga Kosova që ju kishte çuar çadra. Në kampin e çadrave që është ngritur në Manës, është një batërdi e vërtet. Balta ka shkuar deri në gjuhë, brenda ka nga foshnjë 1 muaj dhe fëmijë 1 apo 2 vjeç deri tek pleq 70, 80, 90 vjeç të smur. Ka 2 objekte shkollore, të cilat me sa mu tha janë certifikuar jashtë rrezikut dhe nuk ka asnjë arsye pse familjet qëndrojnë në Lucë, edhe një herë duhet përsërisë orientime. Kemi propozuar 3 pika për ata që kanë vullnetin të dëgjojnë dhe ta zbatojnë. Pika parë ka ardhur pikërisht nga takimi që kam pasur para 2 netësh me profesionistët më të shquar të kësaj fushë. Janë ata të cilët kanë evidentuar burime njerëzore deri në 500 inxhinier, të cilët janë gati, nëse pajisin me autorizime nga shteti, të përshpejtojnë procesin e vlerësimit. Kjo ka rëndësi të jashtëzakonshme tani. Janë inxhinier, janë profesor, janë pedagog, janë ekspert, të cilët kanë 2 ditë që e kanë ofruar këtë publikisht. E kanë ofruar te kryetari i opozitës, sepse kryetari i qeverisë kishte një takim tjetër me bamirës edhe me figura të njohura të ekranit. Ashtu e kishte zgjedhur. 500 inxhinier, vend që tallet, le të çojë njerëzit e shtabit të marr kontakt me Fakultetin e Inxhinierisë Ndërtimit, me Universitetin Politeknik Tiranës, me institutet përkatëse, ti organizoj këto 500 inxhinier në terren të përshpejtoj procesin e vlerësimit. Angazhimi këtyre njerëzve, i këtyre 500 apo mund të jenë më shumë burimeve njerëzore, do të jepte më shumë siguri njerëzve. Dhe do të jepte pastaj edhe një faturë të qartë të dëmit. Dhe ne nuk mund të ikim transparencës. Çfarë do të bëjmë me këtë dëm? Si do ta riparojmë këtë dëm? Propozimi ynë është i qartë. Janë $150 milion që do t'i shkojnë 10 oligarkëve me buxhetin e 2020-s. Me që janë proces të rishikimit të buxhetit, me që jemi në gjendjen e fatkeqësisë natyrore, ti përdori fuqitë që jep ligji, ta anulloj kontratat e 10 oligarkëve, ti çoj këto $150 milion tek njerëzit që janë nevojë. Ndërkaq që gjatë ditës, kryeministri Rama tha se platforma Shqipëria që duam do të fokusohet tek banorët e dëmtuar nga tragjedia. Kjo është një faqe unike e dedikuar për të gjithë njerëzit e prekur nga tërmeti, për të afërmit, familjarët e tyre të shqetësuar që janë në emigracion dhe që duan të ndihmojnë ata dhe që duan të dinë ç'do bëhet me ta. Të klikojnë tek Shqipëria që duam, s'ka nevojë për login në Albania siç ndodh në rastet e tjera dhe sipas zërave kam shqetësim për banesën time të dëmtuar. Përshkruaj shqetësimin, vendodhjen, jep numrin e telefonit, emrin sigurisht dhe në rast se ke email, edhe emailin. Kam nevojë për strehim përkohshëm. Përshkruaj vendodhjen, jep gjendjen e banesës, ku e ke, si e ke, dhe numrin e telefonit, mundësisht dhe emailin në rast se ke email. Kam nevojë për ndihmë mjekësore dhe ose medikamente dhe ose pako sociale. E njëjta gjë. Kam nevojë për ndihmë ushqimore, veshje dhe ose produkte higjienike. E njëjta gjë. Kam nevojë për transport për vendin e punës ose në shkollë. E njëjta gjë. Ka dhe një zë të 6 të tjera. Mund të ketë dhe shqetësime shumë specifike të cilat duhen adresuar.
Shkolla e Pezës u dëmtuar rënd nga tërmeti 26 nëntorit duke bërë e pasigurt. Ndaj Bashkia e Tiranës nisi sot prishjen e saj për t'japur rrugë rindërtimit të një shkolle të re në të njëjtin vend. Të dyja do i bëjmë. Këto janë pamjet e trishta që imponohen nga tërmeti 26 nëntorit. Shkolla 50 vjeçare e Pezës u prish pasi ekspertët donën në konkluzionin se ajo nuk ishte e sigurt për 200 nxënësit e saj. Erion Velje, kryetari i bashkisë, tha se e rëndësishme tashmë është që në Tiranë nuk duhet të ketë më asnjë risk. Për gjithë ndërtesat që janë certifikuar si të pabanueshme ose të papërdorshme, ne do të fillojmë një proces demolimi dhe rrëzimin tokë për t'i bërë të reja dhe më të bukura. Rasti i parë është rasti i shkollës në Pezë. Në tërmetin e datës 21 shtator pati vetëm pak dëmtime, në tërmetin e 26 nëntorit pati dëmtime në konstruksion. Për çdo pallat të prishur, bashkia ka këtë opsion për zgjidhje. Për gjithë pallatet që do të shpallen të pabanueshme, Këshilli Bashkiak do të miratoj një qera 1 vjeçare, që të sigurohemi që secili ka një stret të sigurt në kokë, që të sigurohemi që fillon normalisht jeta, që të sigurohemi që do ecim përpara dhe do rikuperojmë nga gjithë kjo fatkeqësi, ama që të na japi edhe kohë, një vit, që të vendosim se çfarë do bëjmë me këto ndërtesa të pabanueshme. Kur dëmtimet në banesë do të jenë të lehta, pra kur struktura mbajtëse nuk është e dëmtuar, Veljej sqaroi se për këto do të ketë thjesht rikonstruksion. Në bulevardin Dyrah në Durrës do të shëmbet pallati 6 katësh që njihet ndryshe dhe si pallati i vipave. Ati është edhe shtëpia e këngëtares së njohur Parashjevi Simaku, e cila prej vitesh jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por aty jeton vëllai i saj. I nipi tregon se një natë më parë i kanë njoftuar për shëmbjen. E ndjekim. Ndodhem në një nga zonat më të njohura të qytetit të Durrësit, pikërisht në bulevardin Dhjetor, aty ku është marrë vendimi që një prej pallateve, siç mund ta shihni dhe mendimin e operatorit Besfort Kryeziu, është marrë vendimi që është i pabanueshëm ndaj të gjithë banorët, nuk lejohet që të futen në banesat e tyre, ndoshta edhe për të marrë sendet e fundit që duan të nxjerrin prej saj. Ka policë të cilët ruajnë sigurisht të zonë, duke mos lejuar asnjë prej banorëve që të afrohet pikërisht në banesat e tyre. Siç mund ta shihni, gjendja e këtij pallati është e rëndë, e me të drejtë është marrë vendimi nga ekspertët të cilët kanë kontrolluar 2 herë këtë zonë që të shembet. Këtu pranë meje në fakt un kam të gjithë banorët, një pjesë të banorëve të këtij pallati që siç edhe ju theksuat njihet si pallati i vipave për shkak se ka pasur shumë persona të njohur të cilët kanë jetuar aty dhe më e njohura është Parashjevi Simaku. Ajo jeton aktualisht në Amerikë, megjithatë shtëpinë e saj ja ka lënë vëllait të saj dhe un jam me nipin e Parashjevi Simakut, i cili do të na tregoj pak për momentin e tërmetit e më pas se si do të vijojnë procedurat për pas shëmbjes së këtij pallati se ku do të vendosen ata. Atëherë si ishte momenti në fillim pasi pat situatën kur zbritët poshtë? Është momenti ishte normale, shumë i prishëm, është pa imagjinueshme, është pallati është shkatërruar totalisht, është kolonat kanë dalë jashtë përdorimit, nëse shikoni kanë labis një stremu. Prej sa vitesh jetoni ju këtu? Prej 22 vjet. 22 vitesh. A e keni njoftuar ndoshta hallën tuaj për gjithçka ka ndodhur? Po, normalisht. Me cilët keni komunikuar? Kur është marrë vendimi që do të shëmbet dhe shpallur i pabanueshëm? Është mbram e tham para sot që të shëmbet, po nuk na kanë caktuar një orar. Nuk ju kanë caktuar orarin kur do të shëmbet. Po a ju kanë treguar se ku ndoshta do të vendoseni përgjatë kësaj kohe? Jo, para. Asi lloj gjëje, asi ndihmë. Në Bruksel po mbahet takimi miqtë e Europës, të pranishmit mbajtën 1 minutë heshtje në nisje të punimeve për viktimat e tërmetit në Shqipëri. Në Bruksel u mbajt 1 minutë heshtje në nder të 51 qytetarëve shqiptar që humbën jetën nga tërmeti i fuqishëm i 26 nëntorit. Thank you very much and thank you to all the rescue teams. Ka qenë një kërkesë e sekretares së përgjithshme të Këshillit të Bashkëpunimit Rajonal, Majlinda Bregu, ajo që i shtyu pjesëmarrësit e samitit Friends of Europe, ta bënin këtë gest nderimi për viktimat e tërmetit më shkatrimtar prej 4 dekadash në vendin tonë, si dhe për të gjithë ata që u prekën prej tij. Në samitin ku merr pjesë edhe presidenti i Kosovës Hashim Thaçi diskutohet mbi të ardhmen e Ballkanit Perëndimor. Situata në Shqipëri vazhdon të gjej pasqyrim në mediat e huaja të cilat po fokusohen tashmë tek fakti që prokuroritë e Tiranës, Durrësit dhe Krujës kanë nisur hetime lidhur me ndërtesat e dëmtuara,
Në mënyrë të veçantë theksohet se hetimet janë përqendruar sidomos tek verifikimi i lejeve të dhëna për ndërtim, si dhe respektimi rregullave dhe ndërtimet e palishme. Durrësi, Thumana dhe Tirana janë zonat më të prekura nga tërmeti. Sipas njoftimeve zyrtare, kujton VOA, pjesë e hetimeve të cilat kanë nisur për veprat penale, shpërdorim detyre, ndërtim pa leje dhe dhënie ndihmës për ndërtim pa leje, janë lejet e ndërtimit të lëshuara nga autoritetet vendore, zbatimi i tyre nga ndërtuesit, si dhe rastet e ndërtimeve abuzive dhe mungesa e ndërhyrjes së autoriteteve përgjegjëse. E ndërkaq që në teren kanë mbritur edhe ekspertët nga Kosova që do t'jenë pjesë e verifikimit të banesave të dëmtuara nga tërmeti javës së shkuar. Unë në fakt jam me 2 inspektorë të cilët kanë mbritur nga Kosova dhe sapo kanë mbritur dhe do të jenë ndihmues në këtë operacion të vështirë. Pikë së pari do të ketë një trajnim, por lidhur me procedurën administrative që përket pjesën ligjore, se çka do të bëjmë, çfarë inspektime do të bëjmë, çfarë konstatime do të japim lidhur me objektet, ne do të mundohemi që përvojën tonë si strukturist njëjtën kohë dhe si përvojë cilën e bartim edhe në teren, t'ja japim një ndihmë edhe të shohim se si është autoritetet vendore. Jemi një pjesë, jemi e kolegjit të bëtë, një pjesë e inxhinierëve jemi është edhe prej Ministrisë së Infrastrukturës. Grupet do të jenë, sa kemi marrë informacion, grupet do të jenë të kombinuara edhe me inxhinierë të vendeve tjera, dëgjojmë që kanë ardhur edhe prej Izraelit. Do jemi nështë në grupe 4 ose 5 persona të shohim tani cilën zonë do të operojmë. Ende nuk është bërë ditur ku do të shtrihet operacioni juaj, ku do të... Jo, neve dje kemi pas një takim me zëvendës ministrin Artan Shkreli, edhe na është nda një hapësirë të caktuar mirë, po ende s'është definitive, sot do t'i morrim në rreth orës 4, besoj hartat dhe cilat regione, cilat zona ne do të inspektojmë. Do të organizojmë edhe masiv, do të jemi me numër nëse kërkohet. Mirë po, është një emergjencë dhe normalisht se gjithë nuk kanë mujtë të arrinë të gjitha objektet që cilat janë të prekura. Ka disa objekte cilat kanë vetëm suvaja, është plasaritur, mirë po njerëzve duhet patjetër se duhet ja shëndoshim zemrën në atë formë me inspektime dhe besoj që gjithçka do të rregullohet. Studiuesit europian kanë përgatitur hartën e vendeve më të rrezikuara nga tërmetet. Ballkani, vendet e Mesdheut dhe Turqia janë zonat më të rrezikuara në kontinent. Një hartë e krijuar nga studiues europian tregon se vendet e rajonit të Ballkanit dhe Mesdheut si dhe Turqia janë të gjithë shumë më të rrezikuar nga tërmetet se sa pjesë të tjera të Europës. Kërkues pjesëmarrës të projektit Share, që financohet nga BE-ja, arritën të evidentojnë zonat më të ekspozuara të kontinentit ndaj lëkundjeve të dhunshme sismike, duke rreshtuar aty më së pari Ballkanin, Italinë, Greqinë, Bullgarinë, Rumaninë dhe Turqinë. Europa ka një histori të gjatë tërmetesh shkatruese, tha profesor Domenico Giardini, koordinatori i projektit. Të gjithë kujtojmë ngjarjet tragjike të Izmitit në Turqi në vitin 1999 dhe ato të Aquilës në Itali në 2009 dhe 2016. Ku pati një numër të madh viktimash, është shprehur ai. Për të krijuar këtë hartë, studiuesit kombinuan të dhëna nga më shumë se 30.000 tërmete europiane me një magnitudë nga 3.5 e lartë, të regjistruara që prej vitit 1000 dhe verifikuan efektet e dëmshme të tyre. Për këtë qëllim u përdorën dhe informacione nga harta interaktive AHEAD e tërmeteve në kontinentin e vjetër. Të gjitha të dhënat e mbledhura u kombinuan në një hartë të vetme, ku zonat me rrezikun maksimal janë shënuar me një ngjyrë të purpur të thellë, ndërsa të tjerat ku rreziku vjen pak më i ulët, por sërish i konsiderueshëm, janë me të kuqe. Në këto zona ekziston një probabilitet prej 10% apo edhe më i lartë që tërmetet të përsëriten brenda harkut të 50 viteve. Krijimi një harte të tillë sipas pjesëmarrësve në projekt mund të jetë i dobishëm për politikat e së ardhmes, që kanë të bëjnë me lloje të ndryshme të ndërtesave dhe infrastrukturës, siç janë digat apo edhe urat. Harta tregon disa pika të nxehta edhe pranë Brukselit në Belgjik, Lisbonës në Portugali, Budapestit në Hungari dhe përgjatë vijës malore të Pirenejve. Tek këta të fundit, problemet lidhen më së shumti me përbërjen gjeologjike të zonës. Rreziku sismik, sipas profesor Giardinit, nuk ka të bëjë vetëm me llogaritjen e probabilitetit të një ngjarje të ndodhur diku në Europë në një periudhë të caktuar kohe, por i referohet edhe mundësisë së humbjes së jetëve dhe dëmeve që mund të shkaktojë një event sismik. Të nderuar teleshikues, këtu do ta ndërpresim transmetimin ton live për t'u rikthyer sërish në orën 19:30 në studion qendrore të lajmeve në Top Channel.